Në 26 nëntor 2019, Durrësi u godit nga një tërmet, I cili la pas një bilanc të frikshëm, 23 viktima, pa llogaritur dëmet materiale. Një vit që I kushtoi qytetit 3 krye bashkiak, 30 pallate më pak, 123 godina shumëkaqe me dëmtime DS4 dhe 9 shkolla që pritet të përfundojnë brenda këtij viti. Një vit I shoqëruar me protestat e njëpasnjëshme nga banorë që tërmeti shkatërrimtar I la pa një strehim mbi krye. Ndërkohë, kryetaria në detyrë e bashkisë Durrës, Emiliana Sako, thotë se gjatë këtij viti është punuar shumë për t'u rikthyer normalitetit. Duke mos harruar që 26 nëntori shënon edhe 108 vjetorin e ngritjes së flamurit në qytetin bregdetar. Ne kemi bërë një punë shumë të madhe që t'i kthehemi normalitetit. Në këtë ditë, qyteti Durrësit do ta shohim me optimizëm procesin e rindërtimit, po mbi gjitha të festojmë edhe për ditën e flamurit. Sipas Bashkisë Durrës, gjatë këtij viti, 4800 familje përfituan bonus qiraje. 9700 morën grantin e rikonstruksionit sipas vlerësimeve të dëmit DS1, DS2 dhe DS3. 30 pallate do të ndërtohen nga e para në truallin ku ka qenë. Për dy prej tyre ka nisur puna. 123 pallate janë klasifikuar DS4 dhe janë në fazën e hartimit të projekteve të detajuara. 904 banesa individuale, për të cilat ka nisur apo pritet të nisë puna, disa do të përfundojnë brenda dhjetorit. 615 pallate në total po I nënshtrohen në rikonstruksionin të hapësirave të përbashkëta. 31 shkolla dhe kopshte të reja, por I ndërtohen nga e para. 3 kanë përfunduar, 9 të tjera do të jenë gati deri në fund të dhjetorit. Ndërkohë që 2 lagje të reja pritet të ndërtohen në spital dhe në mans.